400 kg kokainë përzier me plek kimik u kap në Tivar në një aksion të policisë malezeze dhe asaj shqiptare si dhe DEA-s amerikane. Mësohet se kjo sasi ka ardhur nga Malizi në Shqipëri, ndërsa laboratori i përpunimit të drogës është lokalizuar në frakull të Fierit. Deri më tani janë arrestuar 15 persona. Ata u ndaluan pasi kanë dalë në përgjimet e kryera dhe po mbaheshin në vëzhgim. Syri televizion sill pamjet ku kamionet e policisë zbarkuan në zonën e frakullës së madhe në Fier dhe më pas ato ngarkuan thasët, të cilat u gjetën në banesën e ishkreut të njësisë frakullë madhe Viktor Çervenakut. Kryeplaku aktual i frakullës së madhe Fiqiret Muça flet për rreth 200 thasë të ngarkuar në kamion. Mund të jetë 50 policë. 50 policë. Ai ka qenë kryetar popull, që teja është drejtor në një në bashkinë e Tiranës. Pse është magazin më i madh ka shtëpi? Shtëpi e Viktorit. Drugë ka zbritur në portin e Tivarit në Maltezin në Korik. Inspektorët e sektorit kundër krimit në bashkëpunim me prokurorinë e lartë të shtetit dhe kolegë shqiptar e mbanin në vëzhgim dërkesën, derisa të vinte porositësi e më pas të zbuloi edhe laboratori kokainës në fshatin Frakullë Madhe të Fierit. Porositësi të ngarkesës 400 kg përzier me plek kimik që mbëriti në portin e Tivarit nga Kolumbia në Korik të këti viti, si pas informacioneve të para, janë shtetasit me inicialet në G dhe DV. Janë 3 muaj jetime që u finalizuan këtë tente me arrestimin e 15 personave, ku mes tyre dyshohet se ka edhe shtetas të huaj.